Eli, a thuj çka je tu ba? A je tu u mërzit për Dulin? Eli, unë shumë keq jam. Besom se kurgjo s'pata me këtë çikën. Veç i ndihmova, se ishte e lodht. Kush ka shpiunu për mu, kurr ditë bardhë mos paft. Kurr ilaçe mos ju gjet, me bo mu smu. Hajde çonu, me shku me flet, se s'po shoh ma. Ti çka, shko te soba nusës që e kemi pas. Po nëse s'të pengon Dulla, merre ti të fle me ti, se gjynah. Kanë me marrë bre, marre s'po të vjen. Po i vogël bre është. Ky tutet me flet vetë. Jo, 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 mos e ngushto, jo, mos e ngushto, jo, jo. Ha? Jo, jo, mos e ngushto. Që, unë, me Dullën kina me shku, te soba kina me flet, flet që të t'ja mundshme. Ja, ja, aha, se hatë kikirik. Kjo le të shkon të flen te soba vetë, a na burrat në këtë sofrë. Ah, ja, Po, ja, ashtu. ja, ja. Unë s'flema me ti, një herë foli burrat. Po nuk do, pis, nuk do, shka t'i baj unë. Vetë e ki pru edhe vetë mete me gisht në gojë. E, ne të shkoje në të flet te soba nusës ko konë dhe gje, na burrat flenë këtu, a ti Dull, që s'do me flet me mu e me babën, e din ku është çardaki. E nësa po vjen me mu në dhoma nesër po m'duhesh? A, ja, ja. More veç një muhabet e kam. Ja, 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 se jam i lodhë për gjë unë, muj nëse me premtu edhe mas nesër muj me realizu. Ja, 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 ja. Çka kena me fol nesër folim, mas mirë ti. Po, po, a, del be jashtë të flema mirë be, posh, mu, mos më pafsh ma. Mos të pafsha kurr. Ja, që dal unë me flet, me u ngri, për budallaqet e tua, kurr jo, kurr. Njëherë ku më ngëru. Po Inze! E, edhe sa të ri ajo nusja jote të tezja e vetë, ha? Thot ti që ku me ditë sa e ka marrë malli, po ti me pas këto copa bonsh me ta. Po e di shaki ti, si do pos me kanë më kap. He, po ajo e di që vjerrën s'e ka. Bukën kush na e bën ne, ha? Kush na e bën bukën? Ej, bab ti, menue kohën që të vjetë që ta është për mas kur të hecmi na, qysh kimi ja bon, se letë kur të vjen pi tezës vete. Hiq. Hiq nuk e mendoj. Pa jo së nëri e pa mund. Si të mos ti mërzitesh për babë. Vëllai bob, qysh ma keni pru shpirtin të huna, edhe ti, edhe shteti, unë me nxjem të prit me ecë. O, o, idiot. Shteti nuk bëhet të hik. Po të punu për shtet. E ju hikni e dalini, ha? Po jo be bab, puno une e ha që tërkush, ha? Po jo be, po është zotin, u ma mirë ka me shku me punu për naj Hanca, naj Oliver Kahn, naj Kahn atje, se so këtu, edhe shpirtin edhe paret me m'ja hongër, po le po është zotin. Po ti, pse mirë nuk bëhesh zoti e të vjedhish? A sheh këto të nurës? Ma shumë se në gurbet janë të fitu këtu. Mirë do këty, e? Me më kejt njerëz ka të hecin për rrugë mue. E me pru une pare haram në shpi. E po shtu, shko. Rujo qentë gjenë mankave, pastrova qenefet e llomet. O ma mirë ka me punu me të flliqt e pare të paqta se mu dok i paqt e shpirtin e flliqt. Po, ka dole be ti, ka dole kështu si do dole. E ti, rri me qëtë mene që e ki, veç vazhdo kështu. Çka i të hecë bashkë të tingëza në jetët mishtine? E, bre, e nis, goje babën. Mere këtë qikën, e largoj pe këtu, sa s'na ka do llafe. Ja, ja, s'ban. Ja, s'ban. More heke, bre, se mos na dale zoni i zi, me lujt hakut me neve. Nise, nise shti, nise shti, që ki zanat, hajde, nise ban ma bejt dullën. Po rrive se qashtu është punë, pa qarë do të më konë këtu, rri. Rri se si dhe ti do sejnë, rri. More pes, pas ke përzina e senti, po si kemi more renat. Çfarë rrene, çfarë të përzimeve, mos fal pa lidhje. Rri se qashtu i kum, i kum nisë do planun, lënë më rashti. A, ti a për dullën je tu menua? More baba se s'ban. Mos e shumë e madhe e gjek në shpulla dullën. A, ja, ja, nuk ban. O, rri, be, rri, rri, veç një dy net, veç një dy net në trije. Qështu e kam me punën, shte mos, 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 jetu mi qitë fjallë si, si, si me dana. Rri se qështu e kam bo punën se, me xhifin. Ja kom marrë do pare xhifit, kishe kam e fiju me xhifin. Është pa qadën mi është se tu të qysh. Rri lem ratë. Ma bre baba, mos luj me çikën e huj, marre. Ku ku dull mos ma sheh për të madhe që ta mora dhe iri që të shami se shumë më pëlqej edhe e qita. E gëzosh, ma, këtë e kam për Se ditë, s'ka lidhje. E, një meti a këshirë filma kështu? Ma shumë lexoj në vëlla kur kam kohë. Që ishme, ja, s'të mina me kur të lexojsh, a? Ja, leximi është që hap qetësues për mu. Bile kur jam mërzitshëm, lexoj dhe krejt gjithçka më kalon. Ai, ja unë jam i mërzitshëm nga kush. O, veç kisha ditë me lexue f... Një me, a mos ki be naj libër ta lexoj be, deri në fund be. Pse ki nevoja? Kush? Unë? T'ja, i të pasi çka të ndodhe dhe basi së dhja, a që, a që të intereson bile. Ja, s'pe di çka ka ndodhë, çka muj me ditë unë kur nuk ju njoh, çka, çka ka mujt me ndodhë, ku e di unë? More, a e di që unë gruin e kom lënë për ti, e? Qysh, e ki lënë grun për mu, e kush t'ka thonë muj me lënë ti grun për mu? O, kjo ishte avokate. Avokate ishte kjo. Jo që po s'pranoj ke. Ama ja, ja pështella dhe qysh punën edhe pranoj, ama shumë që ke mirë ishte. Ah, dorën zemër. Më ka nimu shumë, valla po. Su më pësë një haraj për veti. Eh, eh, bre, qysh mëre. Për një ditë mëre kish ti me bo dallavere, mëre. Marre, mëre. E, djali jem, ashtu dalë zani zi, do pësha po tha. Kuj në bo ti dalë zani zi? Ty, ty. Për çka? E, për çka? Për çka të më dalë zani zi? Je të më dalë prevarant ti mue. Kallzoj. Kan e kom prevarit, bone? Ne, e. Kan e kom marrë me zorën e? Të unë vinë lutun bile, për nënshkrime, për sene, kë kanë me zorë se marrën e. Boka, Tahiri mos të marrë vesh. Mos dije Tahiri se shka po bën, shka po punon, Çfarë pune je tu punu? Se vallahi bilahi, me dorën teme të vras, dije këta. Hani be bab, hani, hani. Hani, veç s'jeni kanë sot teposhtë? Jo, jo, s'kemi dalë. Kqyre, merre Dullën edhe, merre një ujë vadit një të shpagetat se, po... Pa, a u takum na di? Po ani çka që jena taku e kush t'ka thonë ty se unë e du ty? Kush t'ka thonë ty me lënë grun? Pa se unë be ti s'du po. Pa i mi kjem be budalla dhe ka pa me ti e tu dash me të nimue. Pa i budalla ka menu se ti të kanë fejnëm. Edhe ka ardhë, me ka marrë grun, e ka të shpja vetë. Po e s'ko ka normal, bre, ko ka një me budall. Pse tu kesh? Pse çka ka të keqe për mos me kesh? A nuk duket e keqe kjo çka ka ndodhë? Edhe thu që do të keqa? Hajt brava, hile mos më lodh. A se shti ka dhe babës tem unë. Mos më se po më tut. Valla sot dashta me shku, që bash për inati edhe një muj ko me nejtë. Sa, sa? Edhe një muj. S'ki faj definitivisht unë mo punë të këqija kam i lënë, kam janë nisë me Allah, më. Ganis. Merre këtë çikë, edhe çoje te shpia vet, mos ta shoh më këtu, a more vesh. A, a thash bre. A thash bre se ka me rre bre Dullën kjo bre. Nuk pengoni babën. Shka të t'i zonë kambët, shka të t'i zonë kambët, o Dull! Venis, a je tu marrë vesh? Merre, çoje, jam tu të thonë se s'i kom bo naj bet të madh, a more po, vesh? Po, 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 e ke. Po rreni be, për kësheni pon të juve, po zotin mos e përzini shumë e shumë. Venis, që kjo, çka s'fol ke? Merr vesh, se bile edhe ma ka përzi edhe ish grui ma ka përzi mua. Ah, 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 pas ka prek, bashkë s'du. Ku, ku, e nis. Ba baba, merre largoje. Se ki budall e vret, pasha një zot men shka i ka ka me ja shti bumën në çantë. Bash. Abdullah, bak bana. Canım. Mos se mos se këlldi, se vlat. Mos se këlldi. Çka më kjo fjalë? Ej, i shka kjo fjalë. Qysh me ta shpjegue? Mos u mërzit. E, e, mirë. Unë be kam e ta këti grujnë. Çmos be kam e bo? O, be. Unë, a di besëm tu të të vllai vet. Veç këne. Ta kthej unë. Reverat. Veç mos mi prish do punë që i kam neste. Ngoni. Ju pa hi mëjna asune nuk hi, njet se kam. E nis, ec babës, se tu të ti vogël është. Ec edhe ti shko me Po disa punë bëni kam duhet me shku te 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 çajtorja kam pak punë me drejtonin aty. Çfarë ti? Ori gjon ta ka mos e vano, se s'kam shka i baj me u rrok ta të dy, çka baj ju? Ma në be që hini, hini bash, që hini me të hini ti me Dullën. Dullën, që babi vjen? Hec. Hajde Dulla, hajde që baba, mi. A u lodh o bom? E, që, Qa e të bom? që një motje që hangër. Ha, baba. Unë e bo, faleminderit. Do të mirë. Lastik veç apo ta, ti mo, në çajtore te, kur hiq me nejt ti të natën, O, drejtor, u kry. drejtor, pasha zotin, pak prej dashnis, ma shumë prej tutës e kom lanë, e kom harru. Pasha zotin, po. Veç apo ta, go mirë, edhe ti, në kerr te, kur me shku me qenë, e në kepek aty me pi soka e me bo skena, se pasha zotin vesh sakici që aty në kepek qëti. Pse me bosh ti majmun? Pse me bosh majmun ti? Pse bosh majmun? Se be shkon kur tash punë me ty e shka kom bo? Sa e zuni gjumi, be, sa e zuni gjumi, ba qikën, be, ti, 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 tu vi katë ti si majmun për jashtë, hidje, hidje, a e ki pa sa kon, pse be kesh? A e di sa kon sati? Po s'kam sahat, pasha zotin, pasha drejtorin nuk kam sahatën se e kisha kqyrë. Ej, po, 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 edhe ti mo drejtën, mu me m'bo bemër nuk e ki. Ki dhejtë. Pis, pis! A e di bre se sa e ke tutë? Gjithë natën be ka kajtë e grata, gjithë natën lotë që ka nalën. Se ku për të që ka kajtë natën e? U bo e madhe është që me bo, më thiri baba, se ne ishin që ti të, të e nalën, të, të, të kajtën. A për she, a për she amaj më pas ke dhej po. Pse a tha najsen tash, a? Jo, jo e nuk tha, nuk tha, po unë, unë për ti pis të, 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 të rrejt aty. Po, s'disha çka me rrejt, o driton, nuk është të më ngushu shpirti dhe thash Artoni ka të të lumët që e kemi ngat, edhe kur i kujtohet që të pikë natës Artonit edhe del. Vike që është para shtëpisë. Që s'disha çka me thonë që tërsen. Pse neve, nëse ka ka Artoni pa qefi, s'po më se? Gjena, gjena i ri. Po, driton, po. Po, i ka të të lumët, po çka me po, është i ki kujdes në herë kur të rose, mundet më ardhë hort ban këto. Gjena, vjetë u dhak është. Po, s'disha çka me i thonë, o burr, s'disha çka me rrejt edhe ju gjujt Artonit, Artonit tash ka dalë me, me, me bërtit aty. Gjena, Artoni, i ri. Veç mos mi met, foj zifit, a e di bre sa kam rrejt gjithë natën? O ta o be zemër, ta o. Re be, re! A ta marr tash, a ma vogë ti? Ti... A, më lujti, driton, e ca në pasha një zot lut në vllat, kam, kallzoj, spjegoj, po është zot, spjegoj që janë punët e traditave My God. në Sydney se s'mujën me My kërë. God, çfarë- Valla po s'muj me. Çfarë pune ke hi edhe ti? Shumë i nervoz. Se kom si të një që shto. Dugi, ngoje babën, ti majsh mirë do sene, çka të tham, a u kuptu? Po babë. Hajde babë, lejmë rrasë, ashtu ashtu me që kam kërku një. Ti maj men unë, hajde. Ama do mos do me i majt men, ngoje babën. Po çka be babë, hajde, fol, fol, hajde. Heqët, heqët të kallzoj. Nga ka babës. Që është e Xifi, e ti thush Xifit, Gjermania ka shlu azil. Lesa ta pranojnë azilin. Po edhe një gjermong bakshish po ta jepshi. Ha? Po? Edhe ja jep 500 marka baba edhe le të shkojë që të kurtalismi pe asajna. Edhe ti kurtalisësh. Mirë e kije. Bile më, edhe unë kam me shkue. He, ku ki me shku bre ti? Po Gjermani dhe ashtu ashtu, beqar jam unë, çka të bëj? Ej, bre. Po ka doli be shtu pa sherr. Oh, zot. Merr ku ka e jep ku s'ka. Po pse be baba, thave veç ashtu dyshysh. Gjermankën edhe azilin. Po, Po, po. po majmën. Po të përcil mi Xifi, bre, se po shumë e po në ban fesat me atë gru, bre. Si shkoj Xifi, ajo s'ri as 5 minuta. Se ajo s'ri pa to. Qysh be unë, more, unë zgata dorën asaj e puna në shpi, qa, qa ka e me Xifin e? O, bre, ki joni, bre, ka përzi, pun. Krejt qullat ke ka përzi. Ha be babe, pa di çka, E, i kam do plane edhe unë që shto pak. e, kallzoj babës, çfarë plane? Pa di çka, me sa ligji Gjermani që ashtu, për azil edhe për gruje, a ti bëjnë e bashkë e nisin e Xifin i përzon për këto të ditë. Ashtu, ashtu, vetë zëllëm në të bo ato. Hej, bre, po me thonë, sa i ron qaq budall, ti si e i ron. Po ti total budall ka ne, bre. Be. Pa, thove be babë ti vetë, një azil, një Gjerman. Pse më... O, me rrejt Xifin, me mashtru Xifin, me largu prej këtu, o, gjygim. Ah, po që ashtu me kallzove vllave ti. E, He, mu vlla, a? Ti a je bre normal, bre. Hej, ah, gru, bre. Po ma mirë ta kishe bo një mot, se sa dullën. Ajde, Artan? U, nëse... Ka pas ke nisbe, ka i të shku? Wallahi. Ulu be, ulu. Oh, po thu mu ul paka? Ulu be, edhe një cigare. Ja, bes, s'jam të e pi. Mm. Dola be pak, thash, t'i kqyri qëto bleta, po s'janë me mirë, heq diçka. Pse? Po, edhe qaj baba jem, as nuk o të po mirë, i dridhën durët, u mënu këshe m'javë në rejtë dhe sherbet m'javë qitë. Me sa po si ish qitë, kërë pikish helmu. Po, zotin. Katastrofë ishin bletat. Ma e një. Po, zotin që me e një. Pa ja be me këse s'jeni be jo për bleta kanë punë ato. Veç e një gjyna me to. Se be si në për bleta ne? Po jo be bash për sevap bile t'ja marr be dullës që atë të ketë me çka mu marrën be se gjyna be veç po vun vun vun. Po dulla i ka be pulat a pak punë kanë ato e? Çfarë pule be, mos ja kujto bile punë, mos ja për mos gabo me ja përmend edhe me pa. Se ajo ishi gruaja vet, gjithmonë ka marrë me pula, shumë i ka këshirë gjyna. E shtiki s'do mi pa, veç veç kur kur, kur t'i shëtojë në ditë. More- Se sa ishe pulet me njëherë ja kujton gruin. As në punë duket se të dole. Mm, mm, mm. Me ta thonë drejtën, bile. Po shkoj në peqeli ka pak, veç sa më smeron si të keq të ka të natë, edhe në që qesë janë të e qelë, se po shkoj po sellna ka pak po rri që shtone. Po dhe po, me bo naj legalizim të u ka më senti, po. Ka i të shku, ka kemi të shku vërtën? U, deshta me shku, dhe ka dritoni me pak ka qajturja, po ka nisë bre borë, kjo është, kam pas drejtë kohë gjë fort. Shka kjo nga këtë prunë se në ke përzia, te, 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 te kështu i, i tha ti ama hasi budalla. Jo, be një, një mull që aty i shkon baba tonë ma prejti një copë ma dha, po. S'kam hongër ku me di çka, po. Po dhe unë që sa dora për të dritoni. Bile ishin konë të nejtë me zifin që ti. E ja, be, ma mirë, ma mirë s'po shkoj hiç se... Uf, a bash. Po mos e bëmbet madhe si e Ndra, këto ftofën, i e ftofën e sen. Ngo, ngo mu, ti pe, pe, pe qaj nane dhe hajnë e banane. Ngo mua. Ke banane. O banane veç kur del naj kush prej spitalit, be, ku, kush ishe bananet? Uf, uf, uf. Ec, ec se pa na koritit, ec. Ec, shko. Ma mirë po shkojnë te Ec, shtëpia shko, në herë shko, ma tana. mirë, ec. Uf. Ec, edhe unë qesh. Edhe unë kam me shku ka shtëpia me pushue. Ha, tana. Dalime ma vonë apet. Ha, do, bo. Ec, ec, ec. Uf. Oh. Oj bi, po ti a ki bre nane e babe, që ti ja vje këtu, kurkush mas nuk po të bjen, po çfarë nane e babe që mos mini kua që ka vet. E kam besimin ata te unë se e din që unë jam e shkollume edhe puna më detyron me udhëtime zyrtare. Po a je kon e martume a jo, a ki fëmija? Qysh bre a kam fëmija jam e martume, unë jam shkollu s'kom pas kohë me mendu për ato gjana. Ani, ani axhës, mëso, mëso ti. Ja, tashma e kom kry. E, mashallah, mashallah. Edhe unë e ni se kam pa martue, a e di? Jo bre, s'na ka ra me fol. Po, pa martu asht. Edhe s'ka shkolla, ma shumë i meçëm ma thivi bre. Baba e kam digetron. Edhe dullën e kam njësoj. Po atë e kam satelit, se krejt senet i di aj. Aha, bash mirë, sigurt nanën s'i ka nga djemt. Ja, bre, mu m'ka nga. Une kur jam kon i ri qëtu jam kon njësoj une. Shumë i meçëm. A, s'ka mujt kërkush bre me bo dallavera mue. Po, po, shihesh. A je kon me i vadit shpagetat qëto ditë a jo? Ti m'shele gojën. Se na krejt e kemi ditë. Po kom dasht djalin e Tahirit me e korit. Se na krejt bre kemi ditën. Po, po. U shike qysh e keni ditë. Bile ma shumë ti jepshe zor te ara atje. Boll, boll, mshele. S'ka hije me plakin mu shti me llafe. Jo, ra fjala se Që të kanë nga djemtë se bash kisha pas qef një vjehrr sikur ti. O ti bistikfar, po ti e di se çfarë fisi jemi na. Po ku e ki ti atë nafakë mu me m'bo vjehrr. Po ti e di se kur i martoj djemtë, tre katune e morin vesh prej muzikës. Ja, ba i gore, me mu e bo. Se kesh une, kesh ku me di qa kesh une. Jo be, unë e heci kejt, unë e heci shkej gjojnë e kon, po adi. Ja be, jo, ja be. I po, vallahi, pse mos me hec? Ti tu më gjojnë këta nuse, e më posin e hori? Kush të më gjojnë nuse mua, vlla? Kush be, be heci kejt une. Heci, heci, po, po, larg. Larg. Larg, po, po, merr malli për këta pisa, be. Merr malli, po edhe unë kam nevoj. Edhe unë kam nevoj, ju knaqën, kejt me gra. Veç unë e ju, pse unë e ju? Edhe unë kam nevojat e mija personale. Jebe ma mirë po heci. Ma mirë heci, vlla. Një azil, një gjermong, një azil, një gjermong. Edhe gjermong as ma prishtimin. Veç mirë është letra. Ah. O mor djali rinat gurbete O mor djali rinat gurbet O kthehu djal se vajza të prete O kthehu djal se vajza të prete. Aj, budalla, hajt. Marë ki smun, ma shumë se unë për gruje. Budalla, unë nisë Gjermani për gruje. Ai mur 500 marka budalla, shkoj. A, vë, vë, vë. O Dull! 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 O Dulli jem, çu. Për ty me krejt familjen kom luftu. Për ty gjithçka kom pranu. Për ty edhe me ty du me jetu. Po, a? A me më vra vjetë? Ai s'munet as me t'u afru, se na dy plumin bashkë kena me ndalu. A, a va me një me, të hecë se më ka hibe një tutë. Prej kujt, moj? Po, pe, pe, pe vllavit tande, me na paj, më vret. O Dull, po unë që do të m'u tut nuk po tutna, mos u m'idhno tash. E di shka, Dobe, burrat vdesin për vatan, e, për kufi, po bile edhe për gru, po e di shka, hajde shkojna ka shpia se punë t'i kena, mut, mut i kena punë ka shpia, hajde. Avdën, gjë baba. Ajo jotja u vanu, u vanu pak, po më duket se do më na korit. Po shka ka me na korit be bob, hajt pse me na korit? O bir, s'e di a u bon, e ajo, hala ke tezja. Dhe i vdesë tezja, e ajo të vazhdon hala. Ai be bob qe be qe qe po të kallxoj se më plase. E kena çu te tezja vet. Bile na morr vesh me Enisin se si e kanë këtë problemin me grun e Dullës. Edhe ju ka ardhë që ajo te shpia e thash mos mërzitet Elma e kena çu te tezja vet se më duket është me borë. Ah. Në vend që unë të kënaqem se mërz, si mërzitet të e pa për babën e vet, ajo e ka çu te tezja. A tezën e. O, bo, pa si e të kuptua? Edhe se më duket është me borë. E mos na boj naj problem naj send, për që ta e kemi çu bashkë me Enisin. Ta dhejsha Enisin. Ma shumë po kujdesesh për Enisin e tjerët, se sa për babën tanë. O bir, gjo bir i babës, nipi jem, t'lindën në përtese, e jo në shpi t'vet. O babë, kadal bre se hala nuk dihet kurgjo, pa mos më qartë për me kejt. Këtu, këtu më duket ka diçka tjetër. E ti, je tu më rrejt mu, ha? E jo, me behane është, ha? E keni çu në spital, e frikën e tu më kallzoni mu. Po, ka diçka aty, ka me dalë diçka. Ej, hajt be babë për zotin se s'un jam tu duru mo. Po si ta ngjesi një kështu ka e prapa e dorës, hun gjak do të të Po mi vrajtë në mes vallahi. Oh, inshallah. Prit me babën, prit se erdha dhe une. Ah. E, mirë ja bone babës. Qa është bre kjo kështu me armë, kjo festa, edhe se unë tutna prej armëve. Oj ti, a zhë vetëm super zitëre. E, se unë në qef jam kum linda për zdita, për strata. Sa në ba kum linda, 4-5 herë, ku e di? Se di valla babës, po veç hallall të koft, të lumt pushka baba. A, jo, po, s'gjyta unë, e nisi gjyti. Po nejse, nejse, vlla ma, po na krejt jemi Po, gëzy. a jeni be kejt mirë, a Ka pshu? hiri be bu, Po bre, kur gjo bre s'kena, ul, A pshu ul, be se ul. men pikreje së mdolën. O, Qa kena të dullë dëgjoj? që me këthi nusja. Po shqyqyr be se. He, a e vrajtën nurën? Po, ule me pa që tajnë be, ule me pa që tajnë be, hajde, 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 ul, ul, ul. Që, Asta e hup, që ko jam E vrajtë, e vrajtë nurën, e vrajtë nurën. Ka da. Po kush më vret bre mu Tahir bre pushka s'me ty grika s'më rrok mu o Tahir Po kemi gëzim Nusja na ka kthy këshire Ha gëzim kemi Ki pisi, Artoni, ki dhëndri juj. Po Më bëni merak, the babë ma shpejt se the e të e vra nurën. Arton, kush do me me vra mue? Kush o ba që do me vra babën tëmbe, të shkoj t'ja pi gjakin, me cef sokit t'ja pi. Ej, mos ma prishni me gëzimin se për me ma vra babën duhet një ka përsi dy vjet bardha. Nashta, nashta gabim e kom kuptu. Po shumë më bën merak, më thanë Elma është shumë smu. Arton Dhëndër, ku e ka more bijën? O, te tezja Sheriban është, po, boba be si ka pi hopat që 2-3 ditë sot e dita s'shonë të ful. Eh, moj me vetë nisë, unë shkova. E ju, si kam qef ashtu ju pasha. Oj, zoti shpis! Më duket e hangre. Ah.